Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe dua t'ju inkurajoj dhe bekoj në përmjek ti emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë. Historia e njerëzimit është një histori emigrimi, por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mall për njerëzit dhe të afërmit tanë? Këto pyeti do të marim përgjigje në një seri mesajesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7, në orën 13:21. Përshëndetje miq të dashur, mirë se erdhët në emisionin Emigrimi, lumturia e hidhur. Falenderojmë Zotin për të emision, sepse ka marrë disa mesaje prej jush që janë inkurajuese, sepse dëgjoni mesazhe dhe Zoti u flet dhe jeni të bekuar nga Perëndia dhe të inkurajuar nga fjala e Perëndis, dhe prandaj jemi thirrur që të ndajmë ungjillin së bashku me ju. Prandaj në qoftë se dëgjon për e të parë ose vazhdon të dëgjosh për shumë kohë këtë emision, duhet të dish që është në zemrën time që të ndaj ungjillin së bashku me ju, sepse dua që një ditë kur do të jemi në prezencën e Perëndis, kur ai do na therrasi, të jesh edhe ti miq i dashur, dhe të jemi së bashku vëlla motër në këtë mision, që të lutesh për të emision, të luteni për mua. Unë jam pastor Sotiri, dhe jemi së bashku në emisionin Emigrimi, lumturia e hidhur. Më pëlqen fjala e Zotit, më pëlqen Bibla, në krahasim me shumë libra të tjerë që janë shumë të mira, por Bibla flet për jetën, flet për marrëdhënie. Marrëdhënien e shkrimtarit me lexuesit e tij, marrëdhënien e krijuesit me krijesat e tij, marrëdhënien e atit me fëmijën e tij. Dhe a nuk është një gjë e bukur? Perëndia, krijuesi, familja, marrëdhënien me kombet të cilët e duan Perëndin dhe që zbatojnë ligjet e tij. Është gjë e bukur dhe flet për shumë tema. Bibla ka 66 libra. Është shkruar nga 40 shkrimtar të frymëzuar nga fryma e shenjtë, dhe që kanë shkruajtur për Krishtin pa e njohur njëri tjetrin në kohra të ndryshme dhe vite të ndryshme. Pa e njohur njëri tjetrin, shkruajtën profeci për Jezu Krishtin. Prandaj të inkurajoj të gjesh një Bibël dhe të inkurajoj aty ku jeton të shkosh në një kishë lokale, në një kishë ungjillore lokale. Erdi vera, stina e pushimeve. Të gjithë ne bëjmë plane se si do të kalojmë verën. Ne si kishë, çdo verë, organizojmë kampe verore për fëmijët, të rinjt dhe familjet. Është një shërbes e bekuar se aty ke 24 orë, je me fëmijët, të rinjt dhe ke kohë të dëshmosh për Krishtin. Dua të pyesë dëgjues i dashur, po ti ku do të shkosh për pushime këtë verë? Ose ndoshta je me pushime, ndërsa dëgjon këtë mesazh, miku im, vëlla, motër. Ne jemi nga Saranda dhe ftesa jonë është eja në Sarandë. Çfarë na kujton vera? Vera është stina më e preferuar nga shumë prej nesh, sepse na kujton mbarimin e shkollës për të rinjt. Mbarova shkollën. Stin pushimesh tani. Plazhi, ngrohtësi, fruta, libra për verë. Tani kemi zvonësuar librat me celular. Plazh, miqësi, shoqëri të rinjt. Shikon 3-4 djem ose vajza, sa shumë shoqëri dalin bazdite kur shkoj për në kish mbas diteve dhe i shikoj që të katërt, që të pesë se cili me celularin e ti. Fëmiju them, të do mbani mund se cili me celularin, ja lërin i pak celularin dhe flisni me njëri tjetrin, që të mbani mund, ose luani diçka. Pra, stina e verës na kujton pushimet. Ndoshta je lodhur nga puna dhe mendon, kur do më jepet një fundjavë të shkoj për pushime. Prandaj le të meditojmë sot me pyetjen, pse pushojmë? Perëndia krijuesi ynë, pasi mbaroi veprën me krijimin, u shlodh ditën e shtatë. Na thot Bibla te libri i Zanafillës, libri i parë i Zanafillës, pasi krijoi gjithçka, pra, ai u shlodh. Zanafilla kapitulli 2, vargje 2-3. Kështu përfunduan qiellin dhe toka, si dhe tërë ushtria e tyre. Ndërkaj ditën e 7, Perëndia mbaroi veprën që kishte kryer dhe ditën e 7 pushoi nga gjithë vepra që kishte kryer. Dhe Perëndia e bekoi ditën e 7 dhe e shenjtëroi, sepse atë ditë Perëndia pushoi nga gjithë vepra që kishte krijuar dhe bërë. Le të lutemi.
O ati dashur, sa shumë me pëlqejnë verën o Zot. Sepse kujtojnë pushimet, por harojnë se njerëzit janë krijuar prej teje që të kenë marrëdhënie me ti dhe të pushojnë në prehjen tënde, të pushojnë pranë teje o Zot. Në marrëdhënie të përditshme me ti o Zot, me fjalën tënde, të dalin piknik me ti o Perëndi, me fjalën e gjallë që është Jezu Krisht. Andaj lutem o Zot që ki mesazh të flasin në zemrat e tyre, që ndoshta disa prej tyre janë emigrim dhe ndoshta disa prej tyre janë pushues tani diku në një hotel ose pranë detit. Dhe ndërsa dëgjojnë këtë mesazh, ti të flasësh o Perëndi dhe të shlodhësh dhe shpirtat e tyre, siç edhe Jezusi tha. Prandaj beko fjalën tënde. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen. Dua të pyes mik, vlla, motër, a e ndjek shembullin e Zotit në një ditë të javës, domethënë të dielën, të pushosh, duke adhuruar Zotin në kishë, të shkosh në kishë dhe duke kaluar kohë me familjen tënde pas kishës? Zoti i dha përgjegjësi Adamit që të punonte për përkujdesjen e kopshtit të Edenit. Në fllatin e ditës mbas dite, Adami shlodhej duke ecur me Perëndin na thot, lexojmë tek Zanafilla kapitulli 3. Pyetja është pse pushojmë? Pushojmë se lodhemi nga puna, nga gjërat e jetës së përditshme, gjëra me të cilat miremi ose bëjmë. Njeriu pasi mëkatoi, shpirti dhe trupi i tij është i rënduar nga pesha e mëkatit dhe pasojave të tij. Po ti miq i dashur, a je i lodhur? U shkon për të shlodhur. Ndoshta je në kërkim të një hoteli. Ndoshta mendon se, për shembull, Saranda mund të mendojnë disa që është shtrenjt. Por shlodhja është kënaqësi apo është nevojë? Për sëmundjen a do shpenzoje? A e shikon shlodhjen si shërim për kockat e tua, për nervat e tua, për trupin tënd, por dhe për shpirtin tënd? Bëu i kujdesshëm pra dhe mblidh disa para që të shkosh për pushime diku. Është shumë e rëndësishme që të shlodhemi. Të inkurajoj pra në këto ditë vere dhe pushimi, të gjesh shlodhje shpirtërore në praninë e mikut dhe shpëtimtarit ton, që është Krishti. Biblia shkruan se Perëndia vazhdoi të punojë pasi krijoi, nuk është se u shlodh Perëndia kaq edhe nuk vazhdon më të punojë. Ai vazhdon të punojë në jetën e shumë njerëzve, akoma dhe sot ai punon, vepron në jetën e njerëzve, në jetën tonë pra. Por ai pritet nga ne që të punojmë, të gjejmë shlodhje tek Krishti. Çfarë na thot Krishti? Ndoshta ti je i lodhur nga punët e tua, ndoshta je i lodhur nga familja, ndoshta je i lodhur nga shoqëria, ndoshta je i lodhur dhe do të gjesh shlodhje në gjërat e kësaj bote, në kënaqësitë e kësaj bote. Dhe tani shpirti tënd ndihet i lodhur. Krishti ka një thirrje për ti. Krishti thot sot: "E jani tek unë, o të gjithë të munduar dhe të rënduar, dhe unë do t'ju shlodh. Merrni mbi vete zgjedhjen time dhe mësoni nga unë, sepse unë jam zemërbut dhe i përulur nga zemra, dhe do të gjeni shlodhje për shpirtrat tuaj, sepse zgjedhja ime është e butë dhe bara ime është e lehtë." Ndërsa pret në këto ditë pushimi të shlodhësh shpirtin, mendjen, trupin me prezencën e familjarëve dhe miqve të tu, si dhe në freskinë e ujit të detit, kujto pra që Zoti do që të shlodhesh dhe në prezencën e tij. Ai do të freskojë trupin, shpirtin dhe frymën tënde dhe tonën. Prandaj, të nxis këtë verë të marrësh një Bibël me vete, në plazh aty ku jeton. Atje merr edhe celularin. Disa kanë celular me vete. Shkarkoje pra aplikacionin e Biblës në shqip dhe lexo Biblën, sepse fjalë e Zotit do në këtë verë të të ripërtëri shpirtin dhe frymën, siç thot tek Jeremia te kapitulli 31:25. Jeremia te kapitulli 31:25 pra. Sepse unë do të angij shpirtin e lodhur dhe do të rimbush do shpirt që vuan. Le të shpresojmë te Perëndia pra për të na forcuar me forca të reja, thot tek Isaia 40:31. Ai do na bëj të fortë si shqiponja pra, sidomos këmbët e atyre janë që ndajnë ungjillin, janë këmbët më të bukura në botë pra. Gjithashtu Zoti do të jetë bariuin, ai do të kujdeset për ne. Te Psalmi 23 që është Psalmi bariu të mirë pra, që është Jezusi. Prandaj po të them, Bibla flet dhe për pushimet. Ndërsa jemi pushime këtë verë, merr pa kohë të studiosh mbi temën e prehjes së Zotit. Atje na flet edhe tek letra drejtuara e brenjve për prehjen e Zotit. Nga ana tjetër mos haro të dëshmosh se thua, a jam e pushime. Në ato qytet që do shkoj për pushime, nuk dua të shkoj në kishë.
E çuditshme është që në kishën tonë, në kisha ungjillore e Sarandës, në stinën e verës, shumë vëllezër dhe motra nga vende të ndryshme që vijnë për pushime, vijnë të bashkohen së bashku me neve për adhurim ditën e diel. Ndërsa disa të krishterë të tjerë thonë, a jo, jam për pushime. Zgjidhjetetin që ka kish lokalet, ditën e diel të shkosh për të adhuruar Zotin aty ku je. Pse? Sepse do të dëshmosh të familjar dhe mitet tu, që ti ndihmosh dhe ata të gjenë shlodhje te Krishti pra. Prandaj lutu dhe kërko nga Zoti që prania e ti të jetë së bashku me ti dhe këtë verë, në qofë se do me të vërtet që të shpëtosh, në qofë se do me të vërtet që të pushosh, dhe të rifreskosh trupin dhe shpirtin tënë. Ku dhe shkosh këtë verë? Unë së të them nga kënga, ku dhe shkojmë këtë behar, në Saranda, në Imar. Por thuaj, të shkoj të Krishti të behar, të shlodhem në prezencën e ti, dhe kërkoj frymën e ti të më ripërtëri, fjallën e ti të më freskoj, si shtot e psalmi 119 pra. Të pushoj pra, si që pushoj edhe Noeu, 20 dit në ark. Prandaj po të them, kërkoni Zotin që prania e ti të jetë së bashku me ju, edhe këtë verë. Zotit ju bekoj dhe pushimet të mbara dhe verë të mbarë të dashur dëgjues. Vëlla motër, ku do ku jeni dhe jetoni. Miru pafshim në emisionet e ardhshme. Shpresojmë që t'jeni inkurajuar nga mesazhi i sotëm. Nëse dëshironi më shumë informacion për besimin, dëshironi një Bibël apo po kërkoni një kishë lokale në vendin ku jetoni, mos nguroni të na kontaktoni në adresën info@radiovis7.net ose na telefononi në numrin 068 60 47 511. Gjithashtu na kontaktoni në rrjetet sociale Facebook dhe Instagram me emrin Radio 7 Albania. Deri herën e ardhshme, bashkë miru dëgjofshëm. Emigrimi, lumturia e hidhur. Unë jam pastor Sotiri, një emigrant si ju, dhe dua t'ju inkurajoj dhe bekoj në përmjet këtij emisioni çdo emigrant shqiptar që jeton në diasporë. Historia e njerëzimit është një histori e emigrimi, por a ka një udhëzues për jetën e emigrim? Pse kemi mallë për njerëzit dhe të afërmit tanë? Këto pyetje do të marrin përgjigje në një seri mesazhesh nga pastor Sotir Anagnosti. Të dielën në Radio 7 në orën 13:21.